Shkodra trunditet sërish. Një 31 vjeçar u ekzekutua me armë zjarri, ndërsa një tjetër u plagos mesditën e kësaj të mërkure në kryeqendrën e Veriut. Viktim mbeti Fatos Feracaku, ndërsa i plagosuri është Fatmir Mehaj. Feracaku dhe Mehaj ishin të dy tregtar peshku në Shkodrë dhe u qëlluan rreth orës 11:15 minuta, teksa ishin në punë në vendin e quajtur Markata e Rusit. Policia bëri me dije se autorët e krimit ishin dy persona. Ata u afruan me motorçiklet dhe qëlluan disa herë me pistolet ndaj Fatos Feracakut. Shoku i tij Fatmir Mehaj ndërhyri për ta ndihmuar, por një plumbë e kapi në këmbë. Autorët u larguan me shpejtësi duke përfituar nga rrëmuja dhe paniku i krijuar në zonë. Në vendin e ngjarjes u gjetën 9 gëzhoja, ndërsa pak më vonë agentët zbuluan edhe një motor të djegur në zonën e Livadës në Dobraç, mjet që besohet se i përket atentatorëve. Policia e Shkodrës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë rrethuan zonën, ndërsa dëshmitarët u morën në pyetje për të hedhur dritë mbi krimin e rënd. Po ashtu në rrugët kryesore u ngritën postbloqe kontrolli. Fatos Feracaku është kushërir i afërt me biznesmenin 31 vjeçar Arjan Feracaku, i cili u ekzekutua në datën 1 shtator në një atentat mafioz në periferi të Shkodrës. Dyshohet se ngjarja lidhet me serinë e krimeve që kanë trunditur qytetin Verior kohët e fundit. Shkaki tyre besohet jetë hakmarrja e ndërsjellët mes dy bandave rivale në Shkodrë.